Mbushet një vit nga sulmi terrorist në banjës të Kosovës, Osmani dhe Kurti nderojnë rreshterin Afrim Bunjaku akuzojnë Serbinë për ngjarjen e rëmt. Një punonjës i forcave shqiponja qelloi me armë një makinë duke rrezikuar jetën e dy personave. Oficeri policisë fsheu ngjarjen, shpallet në kërkim. Aksident tragjik në Kuçov, makina përplaset me një mjet bujqësor dhe dy bashkëshor të moshuar humbin jetën. Vajza e tyre ndodhet në gjendje të rëndë. Majoranca kërkon që rivlerësimi i pronave të bëhet me një normë tatimore 5%, por më parë do të rishikohet çmimi referencës për disa zona. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Krerët e shtetit në Kosovë nderuan në sot rreshterin Afrim Bunjaku, i cili u vra gjatë sulmit terrorist në Banjsk. Kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Vjosa Osmani akuzuan Serbinë si përgjegjëse për ngjarjen e mëngjesit të 24 shtatorit të një viti më parë. Sot u mbush një vit nga sulmi i grupit terrorist serb në Banjsk të Zveçanit, ku humbi jetën rreshteri Afrim Bunjaku. Në shënimin e një vjetorit të rënjes së policit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti së bashku me kryetarin e kuvendit Glaun Konjufca dhe ministrin e brendshëm Xhelal Zveçrën vizituan familjen e heroit. Pas vizitës, krerët e shtetit bën homazhe edhe në varrezat në Vushtri, ku i pranishëm ishte dhe ambasadori amerikan në Prishtinë, Hovenier. Kurti akuzoi sërish Serbinë për sulmin terrorist, ndërsa kërkoi drejtësi dhe ndëshkimin e të gjithë përgjegjësve. Forcat të cilët ishin të financuara e të dirigjuara nga Serbia, me paramilitar të cilët kishin shumë më tepër armatim se sa Afrim Bunjaku me shok, ikën me turp, i lanë të vrarët e të plagosurit e tyre, dhe sot fshihen në për Serbi. Me këtë rast duhet theksuar që Serbia është përgjegjëse, andaj Serbia duhet të japë përgjegjësi. Edhe presidenti Vjosa Osmani kujtoi rreshterin Afrim Bunjaku që ra në krye të detyrës. Sot një vit rreshteri Afrim Bunjaku ra dëshmor për të treguar edhe një herë, siç kemi dëshmuar ndër shekuj, se kjo tokë është atë dhe ujin i përjetshëm, se liria nuk ka çmim, se Kosova është dhe do të mbetet e pandashme, e liria dhe kufi tanë të paprekshëm, sot e përgjithmonë. Afro dy javë më parë, Prokuroria Speciale Kosovës ngriti akt akuz ndaj 45 personave, ndërsa tre prej tyre tashmë janë arrestuar. Në mesin e të akuzuarve është edhe Milara Dojçić, ish nën kryetari listës serbe, i cili ka marrë përgjegjësin për sulmin. Në akt akuz thuhet se qëllimi i grupit të udhëhequr nga Milara Dojçić ka qenë shkëputja e veriu dhe bashkimi me Serbinë. Dokumenti tregon se grupi nisi organizimin që në tetor të vitit 2021, në një takim ku ishte i pranishëm edhe presidenti Aleksandar Vučić. Sipas prokurorisë, Serbia i ofroi Milare Dojçićit infrastrukturën e nevojshme ushtarake për trajnimin e pjesëmarrësve. Dhe në një vjetorin e sulmit të terrorist në Banjsk, serbët në komunat veriore atje kanë bërë homazhe për terroristët që mbetën të vrarë. Veprimet e familjarëve dhe të personave të tjerë në vendin ku ndodhi sulmi është parë si një provokim. Ndërkohë, prej orëve të para të mëngjesit, forcat e KFOR-it e ULEKS kanë bërë patrullime në të gjithë zonën për të shmangur incidente të mundshme. Manastiri Banjskës nga ana tjetër ka mbyllur dy herë për vizitorët nga data 23 deri në datën 26 shtator. Në njoftimin e bërë publik thuhet se kjo gjë bëhet për arsye sigurie dhe që të ruhet paqja, e cila aktualisht është e një rëndësie të madhe për këtë manastir dhe për zonën. Një punonjës i forcave shqiponja është shpallur në kërkim në akuzën e vrasjes me dashje të mbetur në tentativë. Prokuroria e Tiranës zbuloi se ai kishte qelluar mbi një automjet duke rrezikuar jetën e dy personave duke fshehur më pas ngjarjen.
Përsëritën ngjarjet ku efektivët e policisë nxjerrin armën e shërbimit dhe e qëllojnë ndaj qytetarëve duke rrezikuar jetën e tyre, ku në disa raste ka rezultuar fatkeqësisht edhe fatale. Ndonëse të zotuar për të mbrojtur rendin dhe sigurinë, ndryshe ka ndodhur me tre efektivët e forcave Shqiponia në Tiranë, ku hetimet e prokurorisë kanë zbuluar episodin e rënd të shënuar në muajin mars të këtij viti. Ngjarja ka ndodhur në datën 8 mars në rrugën Tiranë-Fushkruj. Tre policët e Shqiponjave ndaluan një automjet për kontroll rutinë. Drejtuesit të mjetit i kanë kërkuar dokumentet dhe i kanë thënë që të kryej një kontroll pasi i dyshonin se mund të kishte armë. Shoferi ka dhënë efektivëve dokumentet dhe i ka kërkuar që të largohej pasi kishte djalin e mitur të shtruar në spital në gjendje të rëndë. Në këtë moment efektivët e Shqiponjave nuk e kanë lejuar që të ikë, por shoferi i ka lënë dokumentet dhe është larguar me shpejtësi. Në atë moment efektivi Rezart Berberi ka nxjerr armën e shërbimit dhe ka qelluar me plumba mjetin, duke rrezikuar jetën e shoferit dhe të pasagjerit. Efektivët nuk e raportuan ngjarjen tek prokurorët dhe tentuan që ta fshihnin atë duke prishur provat. Madje ata kanë bërë më pas një kallëzim ndaj qytetarit duke pretenduar që drejtuesi i mjetit kishte tentuar që t'i përplaste. Nga ana tjetër, qytetari u drejtua prokurorisë së Tiranës ku bëri kallëzimin ndaj tyre. Pas hetimeve, organi akuzës i kërkoi gjykatës masën arrest me burg për efektivin Rezart Berberi, 34 vjeç, i akuzuar për vrasje me dashje mbetur në tentativë, falsifikim dokumentesh dhe kallëzim të rrem. Ndërsa për dy inspektorët e tjerë, Elton Dokollari, 46 vjeç, dhe Florian Zeneli, 37 vjeç, gjykata vendosi masën detyrim paraqitje, të dyshuar për shpërdorim detyre të kryer në bashkëpunim, moskallëzim krimi, falsifikim dokumentesh dhe veprime që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Pas kontrollit në banesë, efektivi Berberi nuk është arrestuar, ndaj vijojnë kërkimet për kapjen e tij. Një shtetase ruse dhe një ukrainase janë arrestuar nga policia në Tiranë. Ato shfrytëzonin për prostitucion në shtetase të huaja, duke i reklamuar në faqen e Skort Tirana. Dhe më pas, shumat e parave të përfituara nga kjo veprimtarie paligjshme ja transferonin organizatorëve të kësaj faqe dhe të kësaj veprimtarie. Vajzat u kapën në fragrancë në rrugën e Naim Frashëri duke marrë shumë parash nga shtetase të huaja. Ndërko, policia ka nisur edhe procedim penal për 11 personat të tjerë për ushtrim prostitucioni. Burre grua humbën jetën në një aksident tragjik mëngjesin e kësaj të martën në Kuçovë. Mjeti bujqësor me të cilin ata po lëviznin u përplas me një makinë, bashkëshortët mbetën të vdeku në vend, ndërsa vajzat e tyre u plagos rënd. Një çift të moshuarish kanë humbur jetën mëngjesin e kësaj të martë, ndërsa vajza e tyre ka mbetur e plagosur, pasi u përplasën nga një makinë në Kuçovë, teksa u dhëtonin me mjetin e tyre bujqësor, frezë dore. Aksidenti ndodhi rreth orës 6 të mëngjesit në vendin e quajtur Rruga e Drejtë e Kuçovës, kur makina me drejtues Artur Kërcukun u përplas me frezën që drejtonte Ahmet Kafazi, 81 vjeç, në të cilën ishte edhe bashkëshortja e tij, Selushe Kafazi, 77 vjeç, dhe vajza e tyre, Feruze Barushi, 58 vjeçe. Si pasojë aksidentit, drejtuesi mjetit bujqësor Ahmet Kafazi dhe bashkëshortja e tij, Selushe Kafazi, kanë humbur jetën në vend ngjarje, ndërsa vajza e tyre ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi automjetit është shoqëruar në komisariat për të sqaruar rrethanat e aksidentit fatal. Shohim më zhvillimet e tjera, shumica socialiste në kuvend është dakord që rivlerësimi i pronave të bëhet me një normë tatimore prej 5%-sh, por vendimi në parlament do të merret pasi të rishikohen çmimet e referencës së pronave në disa zona në Tiranë dhe në Bregdet. Fushata e rivlerësimit të pronave pritet të marrë vulën e parlamentit në muajin tetor, ndërsa norma tatimore për cilën ka propozime të ndryshme në parim ka marrë dakordsinë e majorancës për të qenë 5%. Si pas analizave të shtuar të qeverisë, konsiderohet që ka një interes edhe me masën 5% për cilin kemi rënë dakord parimisht. Po të thash që ka është nisëm deputeti, ka opinion qeverie, po ka dhe, po themi, propozime të deputetve të tjerë. Dhe në këtë debat kemi konkluduar që do të ishte përshtatshme 5%. Nisma e rivlerësimit erdhi si një propozim i deputetes Blerina Gjulameti në pranverën e këtij viti, por kreu i Komisionit të Ekonomisë Eduard Shalsi sqaroi arsyet pse ende nisma nuk është miratuar.
kësaj here rivlerësimi do duhet të shoqërohej edhe me hartën e pasurive. Nuk do të mund të ishte korrekte miratimi i rivlerësimit, pra dhënia e një afati tjetër për të vlerësuar pronat, nëse nuk do të kishim edhe një hartëzim të ri me çmimet e referencës. Paralelisht me këtë fakt, ka dhe një tjetër arsye pse fushata nuk po miratohet. Pritet që referencat edhe në Tiranë për disa zona të korrigjohen, ku parashikohet që në disa zona të rriten e në disa të ulen. Për zonat të caktuara, ka disa sugjerime, ka disa vërejtje që do duhet të rishikohet, sepse nuk është dhe nuk gjykohet që çmimi i referencës i përputhet realitetit. Ka publikimi nismës së majorancës për të ofruar rivlerësim pronash me një tatim të reduktuar, tregu ka psuar stagnacion. Qytetarët dhe bizneset kanë frenuar shitjet. Ata presin fushatën nga e cila kursejnë para për shkak të normës së reduktuar të tatimit. Kontrollet e inspektoriatit të punës tregojnë se informaliteti është zgjeruar, sidomos në sektorin e tregtisë dhe të shërbimeve. Për të luftuar këtë fenomen, do të shtohen verifikimet, duke nisur nga ata që janë deklaruar me paga të ulta. 983 punonjës janë gjetur në informalitet pas afro 5.000 inspektimesh të kryera nga inspektorati i punës gjatë 6 mujorit të parë të këtij viti. Ky numër është në rritje të lehtë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Shifrat flasin për një inspektim të zgjuar, të përmirësuar, cilësisht duke dërguar inspektimin në subjekte që mbartin problematika të tilla të informalitetit. Konstatimi i inspektorëve për informalitet të zi apo mosdeklarim janë kryesisht sektorët e tregtisë dhe të shërbimeve. Janë sektorë të cilët kanë edhe një lëvizshmëri shumë të madhe të fuqisë punëtore, ndërkohë sektorët e tjerë në raport me informalitetin e zi e kemi shumë të ulur normën e konstatimit. Për të luftuar këtë fenomen shqetësues, Ministria e Financave po harton një plan masash për të formalizuar të punësuarit, duke kaluar në skaner orët e punës për ta dhe pagat që marrin. Të parët që do të verifikohen janë ata punonjës që janë të deklaruar me pagë minimale. Kemi bërë një fushata ndërgjegjësuese dhe kemi bërë punë të madhe sa i takon ndërgjegjësimit, që inspektoriati të njihet si vendi që merr çdo ankesë të punëmarrësit apo të interesuari për një të afërm, të vetin, familjarit vetin, për të adresuar një problem me cilin ai po haset në vendin e punës. Ajo që mund t'ju them është që është një norm ankesë, një numër ankesash që po ngelet i qëndrushëm. Me procedurë inspektimi ne trajtojmë afërsisht 700 ankesa mesatarisht në vit. 75% e këtyre ankesave kanë marrë zgjidhje në favor të punëmarrësve. Gjatë këtij viti inspektorati i punës ka marrë 936 masa urgjente për pezullim të marrëdhënieve të punës, ndërsa nga 983 punëmarrës informal, 974 prej tyre janë siguruar. Ministra e Shëndetësisë Albana Kociu deklaroi në konferencën ndërkombëtare për barazinë gjinore se Shqipëria ka bërë përparime të mëdha. Treguesi më i mirë për këtë, sipas Kociut, është fakti që më shumë se gjysma e ministrive drejtohen nga gratë. Shqipëria ka forcuar pozitat e gruas, veçanërisht me angazhimin e saj në politikë. Gjatë raportimit të konferencën për barazinë gjinore, ku morën pjesë zyrtarë të lartë nga Europa dhe Azia, ministrja e Shëndetësisë, Albana Kociu, nënvizoi disa nga arritjet kryesore të qeverisë në këtë fushë. Më lejoni të theksoj disa nga arritjet tona kryesore të identifikuara gjatë procesit të raportimit. Progres i rëndësishëm është bërë në pjesëmarrjen dhe përfaqësimin e grave në politikë, me gratë që mbajnë 55% të posteve ministrore. Shqipëria renditet ndër 10 vendet e para në botë. Pjesëmarrja e grave në politikë, biznes dhe sektor tradicionalisht të dominuar nga meshkujt, si mbrojtja dhe diplomacia, është rritur në mënyrë të vazhdueshme. Sipas Kociut, një tjetër histori suksesi për Shqipëri është edhe buxhetimi i përgjithshëm gjinor. Gender responsive budgeting. Buxhetimi i përgjithshëm gjinor është një tjetër histori suksesi për Shqipërinë, ku përqindja totale e shpenzimeve buxhetore në
në programet afat mesme për çështje gjinore u rrit nga 90 milion dollar amerikan, domethënë 2.3% të totalit të alokimeve në vitin 2017 deri në vitin 2019 në 410 milion dollar amerikan, pra 9% e investimeve totale. Konferenca për barazinë gjinore u mbajt në kuadër të 30 vjetorit të platformës për veprim të Pekinit. Po Gradeci ka njohur këtë vit një rritje të ndjeshme të numrit të turistëve. Operatorët thonë se edhe gjatë tetorit janë bënë rezervime të shumta nga të huaj që vijnë nga vende të ndryshme të Evropës. Edhe pse temperaturat tashmë kanë shënuar rënje, në Pogradec vijon të ketë fluks turistësh ku dominojnë të huajt. Prenotimet për shtatorin dhe tetorin tregojnë se 80% e subjekteve akomoduese janë të prenotuara tashmë. Sipas operatorëve, rezervimet vijnë nga grupet e turistëve, të cilët i përkasin Evropës perëndimore. Kemi vënë re gjithashtu interes të shtuar gjatë shtatorit dhe tetorit. Paraqitet mirë, ne kemi vënë re gjithashtu edhe shtim të interesit të agjensive të ndryshme turistike sa i përket grupeve. Vinë grupe kryesisht nga vendet e Ballkanit, gjithashtu kemi pasur edhe grupe të organizuara nga Gjermania. Duke mbyllur sezonin turistik me një kapacitet shumë të mirë, ne përmendim dhe tetorin dhe shtator, muajin shtator që jemi aktualisht, që kemi një kapacitet të rreth 80% që ne kemi të zënë të prenotuar dhe kryesisht vetëm me Gjermanë që vazhdojnë e vizitojnë dhe janë kurios për të parë qytetin tonë. Gjermanët, polakët dhe çekët janë turistët që më së shumti takon përgjatë kësaj kohe në qytetin liqenor. Jam nga Republika Çeke. Kemi ardhur me avion, kemi marrë një makinë me qira dhe duam të eksplorojmë Shqipërinë. E kemi nisur nga Pogradeci, pastaj në Tiranë. Nga Tirana kemi ardhur në Pogradec për të parë liqenin dhe bukuritë natyrore. Më pas do të shkojmë në Gjirokastër, ajo që na tërheq është qetësia. Nuk e prisnim këtë lloj turizmi në Shqipëri. Pushimet po shkojnë kaq mirë, kaq qetësi, çmimet janë shumë të lira dhe njerëzit janë shumë mikpritës. Kishim dëgjuar që Pogradeci është plot në verë dhe zgjodhëm të vinim tani në vjeshtë. Është perfekte. Sipas të dhënave zyrtare, përgjatë periudhës janar-gusht 2024 në Pogradec janë akomoduar 95.800 vizitorë, afro 10.000 më tepër se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Shqipëria është prekur nga sulmet kibernetike në 69 raste gjatë 2 viteve të fundit. Të dhënat e autoritetit të sigurisë publike tregojnë se vendi ynë është i ekspozuar përballë këtij rreziku, dhe kërkohet forcimi i kapaciteteve. Sulmet kibernetike po njohin rritje vitet e fundit në Shqipëri, ku vetëm për vitin 2024 janë regjistruar 20 të tilla, ndërsa në 2 vite plot 69. Shifrat u bën publike nga Floreta Faber, zëvendës drejtore përgjithshme e Autoritetit Kombëtar për Sigurinë Publike, gjatë një trajnimi të zhvilluar në Shkodër me punonjës të administratës publike. Trajnimet e tilla synojnë rritjen e ndërgjegjësimit për rreziqet digjitale dhe përmirësimin e aftësive për mbrojtjen nga sulmet kibernetike. Që nga fillimi i vitit ka patur të paktën 20 sulme të tjera, të cilat fatmirësisht janë përballuar me sukses. Dhe sulmet janë të panumërta. Si në çdo fushë ku ka sulmues dhe mbrojtës, sulmet mund vinë nga gjithë anët. Gjithë puna është se si përgatitemi dhe të mbrohemi nga ato sulme që vinë. Eksperti ndërkombëtar Besnik Limaj deklaroi se Shqipëria duhet të forcojë ekipet mbrojtëse të sigurisë kibernetike. Shqipëria ka një cert kombëtar që është në kuadër të Autoritetit Kombëtar për Siguri Kibernetike. Mirë po, i kisha inkurajuar të gjitha institucionet e tjera që të bëjnë të pamundën dhe të krijojnë certet e tyre sektoriale. Në atë mënyrë do të ndihmojnë edhe certin kombëtar në Shqipëri, edhe do të kenë mundësinë që së paku ta lehtësojnë barën ndaj certit kombëtar në këtë aspekt. Autoriteti Kombëtar për Sigurinë Kibernetike me mbështetjen e Departamentit Amerikan të Shtetit ka trajnuar deri tani 2400 persona në qytetet kryesore të vendit. Kryebashkiaku i Tiranës inspektoi punimet që po kryen për transformimin e ish godinës së ATSH-s. Rion Velia i tha në objektin e rekonstruktuar do të vendosen në zyrat e disa institucioneve. Rindërtimi i godinës së ATSH-s në bulevardin Zogu i parë po vijon pas dëmtimeve nga tërmeti 26 nëntorit. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, gjatë inspektimit të punimeve,
Theksoi ruajtjen e elementeve origjinale arkitekturore të ndërtesës, të projektuar nga Max Velo. Ende s'ka përfunduar, ne po i bëjmë me porosi pllakat që stilizonin dy katet e para të këtij pallati, ashtu si Maxi kishte bërë dhe siç kthyem në identitet pallatin me Kuba që quhej Pallati Kadares Drejtori i Gollit, po i Max Velos, siç kthyem në identitet kineman në Laprak, kështu do të kemi identitet edhe këtë vepër e cila ka edhe dy katë shtesë dhe do jetë kryesisht për drejtorinë tonë të transportit. Velia u ndal edhe tek zhvillimet në transportin urban të Tiranës, duke përmendur transportin elektrik, kursitë e biçikletave dhe subvencionimin e transportit për studentët dhe pensionistët. Drejtoria jonë e transportit, duke qenë se ka shumë funksione dhe po implementon edhe verifikimin në kohë reale të autobusëve, edhe mënyrën se si ne do bëjmë subvencionimet e studentëve dhe të pensionistëve. Kryebashkiaku u ndal edhe tek plani për transferimin e institucioneve të tjera për të shmangur kostot e qirave dhe për të ndihmuar në gjallërimin e zonave të ndryshme të qytetit. Shefi i diplomacisë shqiptare Igli Hasani nga New Yorku theksoi se Tirana zyrtare mbetet e angazhuar në luftën globale kundër antisemitizmit dhe urrejtjes fetare. Gjatë takimit të nivelit të lartë ministror mbi luftën kundër antisemitizmit dhe gjuhës së urrejtjes, ministri jashtëm vuri në dukje se rritja e antisemitizmit përbën një kërcënim për stabilitetin në shoqërive në mbarë botën. Shefi i diplomacisë shqiptare Hasani veçoi rolin e dezinformimit në rritjen e amplifikimin e antisemitizmit, si dhe dënoi narrativat që shtrembrojnë krimet e kryera nga Hamas. Takimi organizuar nga Franca mblodhi lider nga gjithë bota për të diskutuar rritjen e incidenteve antisemite, ku ka ndikuar edhe zhvillimet e fundit në Lindjen e Mesme. Instrumentistët e vegjël, të cilët kanë qenë në pjesë e disa edicioneve të festivalit të Gjiroklasika, janë gjetur në skenën e Universitetit të Arteve. Gjatë interpretimit të pjesëve të muzikës klasike, ata kanë marrë duart rokitjet e publikut. Nga rrugët e gurta të Gjirokastrës, aty ku kanë rëmbyer çmimet e para të tre edicioneve të festivalit Tempo Gjiroklasika, 35 talentet e këtij organizimi kanë bërritur në hollin e Universitetit të Arteve për t'i dhënë jetë tingujve të instrumenteve të tyre. Koncerti laureatëve bëri bashk 14 instrumentistë të vegjël në natën e parë, ku secili prej tyre me mënyrën e veçantë të interpretimit rrëmbyen duart rokitjet e publikut. Këta fëmijë vinë janë fituesit e çmimeve respektiv, janë këto çmime që ne i kemi zgjedhur, janë çmime të emëruara në sipas artistëve tanë më të mëdhenj të traditës, të shkollës tonë, pedagogëve. Këto e kemi bërë që edhe kjo fasha e re e muzikantëve të vegjël të njohin traditën e shkollës tonë, e cila është ajo që sot bën që në skenat botërore të shkëlqejnë instrumentistë shqiptar, për t'i afruar pikërisht e kjo godinë nga ku ata kanë dalë, ku ata kanë mësuar. Koncerti është konceptuar të ndahet në dy mbrëmje, ku mbrëmja e së martës do t'i dedikohet tërësisht krijimtarisë së kompozitorit italian Remo Vinci Guerra. Është një koncert i kushtuar një omazh për kompozitorin italian Remo Vinci Guerra. Për mua personalisht ka qenë ai i cili më ka frymëzuar për të krijuar këtë. Mënyra si ai punonte me fëmijët, mënyra si ai procedonte me konkursin e vet, vërtet më kanë dhënë idera dhe më sollën këtë ëndër për ta bërë realitet. Përmes aktiviteteve të tilla, dy prej organizatorëve, violinçelistja Dorina Laro dhe pianistja Kristina Laço, u japin talenteve të rinj një mundësi unike për të prekur skenën e kryeqytetit, si dhe e përcillin me fanatizëm tek këta fëmijë vlerat e pastra të muzikës klasike. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe në takim.